të pakten të të karaktere një special numre dhe gërmat vogla. Krimi një pasordit të ri dhe duhet një ri për shto logari është pëthuaj se një rebus. Rigullat shumë fishohen. Mbi të gjitha ka pasordit si pas NordPass një nga softwaret më të përdorë që ndimojnë në menagjimin e tyre dhe se cili përdorë me së darish një qindë pasordit. Dhe kjo numër në një bot gjithë një më digitale vion të rritet dhe më pas është problemi siguris, si pas avast, shoqërisa antiviruseve, më shumë se 90% e pasfordeve që janë në qarkullim janë shumë të cënueshëm dhe sulmeve. Në fillim të viteve 60, ishte informaticienti Fernando Jose Corbato, i MIT të Boston, që kryoj sistemin e par informatik të pajisur me pasuarde për të pasur akses në dosit të ndryshme. Aktualisht e të ditë e 7 vjeqa i pranon se ideja e ti është këthyre në një loj makthi, një makth që, si pas Bill Gates, do të përfundoj shumë shpejt. Që në vitin 2004, themelusi i Microsoft parashikonte se pasuardi do të zhduke shumë shpejt pasi nuk arrinte të, të ruante informacionet më delikate. Por Bill Gates nuk është vitmi që mendon një gjithë të tjilë, Për këtë arsye ekziston Alianca Fido, e cila që nga viti 2012 po punon për të ndryshuar natyrën e originalitetit. Me sortakve janë emrat më të mëdhenjtë të teknologjisë në mënyrë të veçantë Microsoft, Apple dhe Google. Sipas tyre standardi i ri i cili pritet të vendoset që në 2023-shin do të garantojë një siguri më të madhe online. Sistemi aktual nuk na lejon të ruajmë vërtet të dhënat tona sipas llogaritjeve të Forumit Ekonomik Botëror, që saktëson se 80% e shkeljeve të privatësisë së të dhënave ka të bëjë me pasuardet e dobta. Si funksionon Fido? a i që një dhe si paske. Qelsi kalimit funksionon në këto mënyrë. Kur regjistrosh një shërbim online, telefoni në celular kryon një kopje të reqelsash. Ajo private rruet në aparatin e celular, ndërsa kopja publike regjistrojt nga aplikacioni apo website-i. Kur përdoru e kërkon të hymë pas, telefoni e celular duhet të tregoj se ka qelsi në privat në shërbim. Qelsi privat shblokohet me futin e një pin, njohja fityrës apo të zhdoj mënyrë e tjetër, që përdorin për të shblokuar telefonin celular tabletet apo kompjuterët. Paka shumë si një password manager, ku ka vetëm një password për të mbajtur mund. Që të jetë efikas standarti duhet përshtatet me shdo aparat të teknologjisë dhe për këtë arsio kryua dhe alianca aktuale me strekolosve të teknologjisë.